Kandidati i koalicionit bashk fitojmë në bashkinë Vaude, Ezef Hila, ka vjuar takimet me banor të zonave. Kësaj radhaj është ndalur në fshatin Plezh, ku ka takuar banor të zonës duke marrë mbështetjen e tyre. Ezef Hilin ta kena në kryt punës, në kryt të tyres. Ka që është puna jonë. Ashtë njeri u që na shërben dhe punën. Fiton Partia Demokratike në Plezh. Plezh është e pa diskutushme si do të fitojnë me ndajmë Zotit edhe me burnin e me besen e me traditën e këtyre pleshtasorëve tonë si çdo gjë që na dal qofshet. Si gjithmonë, Plesha ka kenë një ndër fshatnat që ka vënë për demokracinë në të gjitha situatat edhe të vështira të viteve që edhe përplasje ka pas, një katon unik, një katon që ka vlerësu maksimalisht punën që a banë në favorin e komunitetit, jo vetëm këtu, por edhe në gjithë ish komunën dhe në bashkinë e Vaudes. Kandidati Zef Hila u shpre se lidhja me Plezhën është e veçantë, ndërkohë që premtoi se do të ketë zero taksa për shërbimin për aktet e marrjes së tokës në pronësi, duke shmangur burokracitë dhe shërbim falas nga punonjës të specializuar të bashkisë Vaudes. Unë do filloj me sistemi më asfaltim i rrugës së Kishës, që ju garantoj sot që do jetë një nër projektet e emergjencës të fshatit. Që një inxhinier artograf për të ardhur për të bërë matjet. Dhe kur toka është në 2-3 vende, unë di se sa shpenzime i duhen çdo fermeri dhe çdo banori. Ndaj unë jam sonde këtu për t'ju garantuju që kjo do ketë takse zero për çdo banor të fshatit Plesh dhe të bashkisë së Vaudes. Deri në momentin e dorëzimit, pra në zyrës së regjistrimit. E pastaj, ati është një taksë që du të paguim gjithë. Por eliminimi në çdo takse tjetër, që do jetë në dam të financave të çdo banori, kjo do jetë zero. Dhe këte, pa ju deklaroj, son dhe këtu, dhe kjo nuk është një premtim, por është një realitet, nërtimi një qenë shtetësore. Njesë ju kërkoju një herë, për të shërbim të munguar. Jo vetëm godin dhe me pajisje, por edhe me personel. Shërbimin ndaj qytetarëve është shëmbullim më i mirë që do të përcillet nga bashkia Vaudes nesër, deklaroi Hila duke vënë theksin se kthimi i bashkisë është në shërbim të qytetarëve.